الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمتي بركاس نبتم كريوس تجسيس باشا الله ذا بكيمة تي شوفشن ببروفيتين تون محمد عليه السلام Vlera e surës Fatiha. Kjo sure ka zbritur kur profeti, lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, ishte në Mekë, para emigrimit, dhe është surja më madhështore në Kur'anin lavdishëm. Ajo përmban citata që nuk gjenden në asnjë sure tjetër të Kur'anit fisnik. Allahu e filloi librin e tij me këtë sure, sepse ajo ka përmbledhur qëllimet më të larta të Kur'anit, kuptimet më të përgjithshme dhe bazat që janë shtjelluar në surët e tjera të Kur'anit. Muslimani është i urdhëruar ta lexojë Fatihan në çdo rekat të namazit. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë, nuk ka namaz për atë që nuk lexon Fatihan, Buhariu dhe Muslimi. Nëpërmjet leximit të saj, njeriu i lutet me përgjërim Zotit të tij. Pre vlerës së saj është se ajo është emërtuar me disa emra, për të cilët na ka treguar profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Ajo është Fatihatul Kitab, hapësja e Kuranit, dhe Umul Kitab, surja kryesore e Kuranit. Sebu me thani, ajo quhet ndryshe 7 ajetet që përsëriten, dhe Kurani madhështor. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë, surja kryesore e Kuranit është Fatihaja, është surja me 7 ajetet që përsëritet dhe Kurani madhështor. Buhariu, është cilësuar në sunet se ajo është dritë, dhe nuk i është zbritur asnjë profeti më parë. Ajo është surja me të cilën lutesh për të mbrojtur dhe ajo është shëruesja. Kujdesu që ta lexosh sa më mirë surën Fatiha, të mësosh mesazhet, qëllimet dhe kuptimet e saj, si dhe kujdesu që t'ua mësosh atë të tjerëve.